Në vitin 1913, vëllezër të nderuar, kur shumica e kombit ton, shumica e trojeve tona, rënën pushtimin e egër serboslav, ka kakon një sov batarja i cila paska bo batare shqiptar të musliman. I paska vro gjamiet, i paska shkatru. Edhe njërin prej strategjive që e paska apliku për mbi popull, i paska të bu krejt, hëgjallor të nahis, dhe ju paska thonë, s'keni qare, po u dërzu para kryqit dhe ju mu kryqu, pastaj për gjemotin e kemi kalaj me ta, me lujt, edhe ata mu këthy. Edhe të doshni të mi, jepin afat, jepin muhlet një dit e një nat, mirë po, qohet Hoxha Plaki, cili ishte mësusi këtë aty një hoxhëllorëve tjerë, thot, na që 50 vjetë, thot, une imam në gjamiam. Ka Hoxhi, cili ka ofër 100 vjetë, thot, që 70 vjetë imam jam, që 70 vjetë binin islam, ja u spjegaj njerëzve. Thot, i këmi kam thu deri që thash, që qysh duhet muslimoni me jetu. Pas ka artët vakti, mi u ka zhu musliman vera shqiqare, se qysh duhet me dek, thot se njëherë ke me dek, e ma mirë është me dek, me faqet bardh, se me ftyrë të nxënt, se s'ki ku me dal para Allahut, thot që plot. Edhe të vlazet të dashur, kur dalin nesër në kuvend, para krejt popullit, nuk pranojnë, qysh nuk pranojnë besimtari, sa një levizje qërpikut, nuk pranojnë muslimani, me i ra vetit kryq, ose në uvu billa, me më hu Allahun, apo me sha Rasulullahin, sallallahu aleyhu sallam. Allahu mas nas provoft, ja Rabbel Alemin. Allahu azogjen në mbroft, Allahu të gjithë shuhedat ton gjenet i qoft.